Vijon operacioni policor i koduar koordinata për parandalimin, evidentimit dhe goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike. Gjenden dhe asgjësohen përgjatë kanaleve kulluese në fshatin Povelç, 1.000 bimë narkotike kanabis. Sekuestrohen 1 armë zjarri pistolet, 2 krëra dhe 14 fishek luftarak. Kapet në flagrancë duke u kujdesur për bimët narkotike dhe vihet në pranga autori i dyshuar. Procedohet penalisht babai autorit i dyshuar i përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Shërbimet e Komisariatit të Policisë Fier, si rezultat i kontrolleve të vazhdueshme dhe jetimeve të kryera me metode proaktive në vijim të operacionit policor të koduar koordinata, goditën një tjetër rast të kultivim të bimëve narkotike. Gjatë kontrolleve në vendin e quajtur Fushat e fshatit Povelç, shërbimet e Komisariatit të Policisë Fier gjetën të kultivuara 1.000 bimë të dyshuara narkotike kanabis. Gjatë ndërhyrjes nga shërbimet e policisë, u kap në flagrancë duke kujdesur për bimët narkotike shtetasi EG, 48 vjeç, banues në Pojan, i cili u arrestua për vepra penale, kultivimi i bimëve narkotike dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve dhe municionit luftarak. Në lidhje me këtë rast u procedua penalisht dhe babai i shtetasit EG. Shtetasi EG, 77 vjeç, i dyshuar i përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Gjatë kontrollit të banesës, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 1 armë zjarri pistolet, 2 krëra dhe 14 fishek luftarak. Bimët narkotike u asgjësuan me anë të djegjes. Vijon puna për dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale